Vrasja e biznesmenit që ju pse limit rënditi mbrëmjën e së martës qytetin e Tepelenës. 25 vjeçari po kthej në banes kur u qëllua me armëzjarri në shkallët e palatit. Ai u dërgua me urgjencë në spitalin rajonal të Gjirokastrës, por nuk arriti që të mbijetoj plagëve të marra. Ngjarja e rënd ndodhi rreth orës 21:15 minuta në lagjen 15 shtatorit të qytetit jugor. Çajup Selimi u qëllua me dy plumba, një në kokë dhe një në trup, që rezultuan fatale për jetën e tij. Deri tani uniformat blu kanë shoqëruar vetëm një person në polici, i cili dyshohet se ka pasur konflikte të mëparshme me biznesmenin. Fqinjet e viktimës thanë për mediat se dëgjuan dy krisma dhe dolën menjëherë në dritare, por nuk u afruan në skenën e krimit pasi kishin frikë. Ndërsa e cilësuan 45 vjeçarin si një njeri të shkathët dhe punëtor. Kishte konflikte me njëri? Jo, ishte punonte punëtori pa lodhur. Sa krisma dëgjuat? Dy. U tronditëm shumë jashtë masë. Ta çka ti, ai është djalë shumë i rregullt. Çajup Selimi ishte pronari një biznesi në qytetin e Tepelenës. Në vitin 2018 ai mësohet se ishte konfliktuar me dy persona të cilët e goditën me sende të forta. Në ato kohë 45 vjeçari tha se ishte sulmuar me grushte e leva hekuri si edhe ishte kërcënuar me thikë, por që nuk i dinte arsyet. Ai dëshmoi se ishte sulmuar nga dy persona dhe një prej tyre, Cristiano Abedini, po ashtu nga Tepelena u vendos në prangat e policisë. Familjarët e viktimës deklaruan në ato kohë se biznesmeni kishte konflikte për shkak të konkurencës dhe se Çajup Selimi ishte sulmuar edhe 4 herë të tjera. Dy familjet kishin biznes me të njëjtin profil dhe kjo kishte shërbyer si shkak për konflikte të vazhdueshme mes tyre. Por ende nuk dihet nëse vrasja e biznesmenit 45 vjeçar lidhet me çështjet e konkurencës në biznes.